Në një bashkëbisedim me gazetarin Aselia PD-s, ish-krye ministri Sali Berisha tha se qeveria po përdore rritjen e çmimeve për spekulim të mbetejshëm. Sipas Berishës, çmimet e produkteve të shportës janë bërë të papërballueshme. Qeveria aktuale po përdor rritjen e çmimeve për spekulim të mbetejshëm, për pasurim të klientelës së saj dhe natyrisht ndarje profitesh me këtë klientel. Qytetarët po marrin bukën gjerë në 20% në peshë, rreth 20% me shtrejtë se çmimi që është i shpallur. Produktet e tjera ushqimore kanë arritur shifrat papërballueshme dhe qeveria ka zgjedhur si ilaç, do të thosha një ilaç toksik që janë bordet. Ajo vetë po jep shembull në këtë krizë me rritjen e çmimeve. Sipas Berishës, qeveria Rama është qeveria panikut, ndërkohë që PD shumë shpejt do dalë në protesta. Kjo është një gjë imperative, sepse po çfrytëzohen rrethanat e veçanta të krijuara nga konflikti, nga agresioni rus në Ukrainë, për të pasuruar qeveritarët dhe klientele atyre. Kjo do marrë fund. E gjithë qeveria ndjek propagandën e panikut. Nuk do ketë naftë. Po pse nuk do, po pyetën njëherë, pse nuk do ketë naftë? Na thoj pak, kështu që qeveria po bën gjithçka për të mbuluar me propagandën e saj vjedhjen dhe spekulimin që po realizon në këtë kohë krize. S'ka rrugë tjetër. Njerëzit në rrugë duhet thonë fjalën e tyre. Në qoftë se vazhdohet dhe nuk kanë dorëmen ta ndalojnë. Për Berishën, bordet e qeverisë janë si ato të diktaturës dhe duhet të anullohen më njëherë.